Po, ju më latë kuptohet që është çudi edhe blethemi e pazakon që të kemi sërish për balë Donald Trump dhe Joe Biden. Po, përse është kaq popullor Donald Trump? Pse gjen kaq shumë mbështetje, duke qenë se edhe DeSantis gjithashtu shpeshherë është lakuar si një kandidat potencial? Po, Trumpi është shumë, më shumë mediatike se së gjithë kandidatët. Kuptohet që DeSantis ka pas sukses në Florida, ekonomia e Floridës është shumë mirë, taksat janë të ulët. Shumë njerëz nga, për shembull, New York edhe vendet të tjera janë duke shkuar në Florida. Kështu që ka shumë pik pozitiv, por prapse prap me Biden dhe Trump ne kemi dy kandidat që kanë 4 vjet që kanë qenë në shpinë e Biden. Kështu që është shumë thjesht për të krahasuar ata. Gjatë mandatit e Trumpit ne nuk kishim luftë nëpër botës, ne ishim duke tërhequr nga luftët në fakt. Ekonomia para Covid-i ishte shumë fort. Trumpi ishte një person që është shumë kompleks dhe ka shumë kritikë. Bile disa kritikët qëndrojnë, por prapë se prapë rezultatet e ti para Covid-it ishin shumë pozitiv. Me Biden është pak më vështirë tani, sidomos me ngjarjet që ndodhin në Ukrainë dhe në lindjen e mesme dhe tani po zgjerohet në Jemen. Ne kemi një problem në Amerikë në jug të kombit, në kufi, ne kemi disa problemet të tjera. Kështu që unë besoj që ata njerëz që ishin kënaqur me Trumpin përpara janë gati për të kthyer në ata vitet që kishim para Covidit, kur kishim një le të themi disa vjet pa luftë edhe pa problem me ekonominë. Le të shohim nëse ndodhet, por këtë është pikpamjen time për pse është kaq popullar Trumpin për momentin.